pa që me vinë apo pronarë në pregdet. Nërko pronarët real, këtu e 32 vite, nuk kanë ma pronat e gjyshëve të tyre. Të përndjekurit, kam 32 vite, që është rëzuar sistemi, dhe ende sot kërkojnë të marrin lekët e burgut, të cilin e kam bërë para 32 vitesh. Dhe kjo nuk është normale, e kjo duhet ndryshoj. Çfarë do bëjmë ne në këtë rrugtim? Dhe pse jemi nisur? Një, ne po kërkojmë demokratizimin e vendit, duke kërkuar hapjen e listave, sepse ju jeni dëshmitar, se partitë politike këtu janë shoqëri me përgjegjësitë kufizuara, pra biznese në pronësitë atyre që i drejtojnë, e kjo duhet të ndryshojë. Ne na duhet të sjellim një fuqi, një sistem i cili garanton që i zgjedhuri ta ketë kokën nga qytetari dhe jo nga kryetari, që karriera e deputetit të mos vendoset nga ureksi kryetarit partisë, a u zgjuami në mëngjes ai, a e ka qef ai, por të vendoset nga puna e përditshme, nga sjellja e politikanit në raport me interesin qytetar, që kur diskutohet për të importuar plera në Shqipëri, të mos detyrohet deputeti të votoj kundër vullnetit vet, por të votoj si pas vullnetit qytetar, që kur diskutohet për të sjellur kundër vullnetit të tyre emigrant nga jashtë, në qarkun e Lezhës, apo në krejt teritorin e Republikës Shqipërisë, të mos vendos deputeti si pas vullnetit kryetarit që e bën fakt, por të pyes qytetarin e të vendos si pas interesit që qytetarit. Dhe kjo kërkon që ky sistem i mbyllur të shëmbet, e të hapet, e të krijohet një sistem politik siç e kanë vëllezërit tanë Kosovë, ku ata sjellin Albin Kurtin, edhe e kanë futur burg, po votat nuk ja kanë vjedhur dot, sepse aty është ndërtuar sistemi ku politika votohet dhe qytetarët votojnë. Së dyti, ne po kërkojmë votën e emigrantëve. Po pse po e kërkojmë votën e emigrantëve? E para njerë se kushtetuta jonë përcakton se ata kanë të drejtë të zgjedhin dhe të zgjidhen për sa kohë janë shtetas të Republikës Shqipërisë. E dyta, sepse ata janë fëmijët tuaj, vëllezërit tuaj, motrat, nëna tuaja, të cilët në këto 32 vite me sakrificë dhe gjak rrugëve të botës ka punuar për të sjellë këtu të ardhurat të djeshme e tyre për të mbajtur gjallë, për të ndërtuar ekonominë tonë. Ata e meritojnë, nuk po dhurojnë gjë. Tjetra arsye për emigrantët është se ata është e vështirë të korruptosh, sepse ata nuk i blen dot me varfëri, me 50 apo 100 euro, sepse ata nuk i dhunon dot për mes tatimeve, të cilat u aqon atje dhe biznesi, kur ai që ka mendim kundër del dhe thot që nuk mendoj shumë e pushtetit, sepse emigrantët nuk i kërcënon dot se u heq kempi për invaliditetin, se u heq dimër ekonomike nëse dalin kundër në ide, se emigrantët nuk i kërcënon dot me të fort, pra nuk u amerë dot kartën e identitetit ditë në votimet, dhe nuk u qonë do të fortët e qëndra e votimit për t'i rralë nëse nuk votojnë në drejtimin e partisë të pushtet. Ndaj nuk e duan votojnë diaspora, se e din që diaspora mund të bëjë këtimin e ma. Po qa po kërkojmë tjetër? Po kërkojmë ligjin për referendumet. Çfarë ligjin për referendumet? Është që të pyet e qytetarë, pra në nivel lokal, pra bashkije, dhe në nivel kombëtar të qeverisjes së përgjithshme, për vendimet që merr qeveria, ligjet që nxjerr parlamenti, apo vendimet e bashkive dhe këshillave bashkiake, të cilat kanë një rëndësi të madhe e ngjallin debat të madh publik, se nuk ka dakordësi të plot, qytetarët kanë të drejtë thonë fjalën e fundit përmes referendumit. Si? Ja ku e keni rastin e Lezhës, të emigrantëve. Unë jam pro emigrantëve në natyrë, se ne jemi popull emigrantësh. Por ata nuk po vinë këtu me dëshirën e tyre, po i sjellin për t'i bërë qok me loni. Është kaq e thjeshtë. Një njeri që e trajton Republikën e Shqipërisë si ta kishte pronë private, dhe mbajni mend çfarë po u them,
Jo çdo gjë që është kushtetuese dhe e ligjshme është e drejtë. Sepse ligji bëhet nga ata që kanë pushtetin e shpesh bëhet kundër interesit dhe moralit shoqëror dhe bëhet për interesat vogla. E merë ti marveshjen e qonë gjukat gjytari subjekti ligjit sot, por në regu me ligjin njërë pashën. A, po, në të rast bota demokratike, kalën fund fjallin qytetari, instrumenti cili është referendumi. Që qytetari sot, ti mund marrë vendime gjithë ditën, mund në djesë ligje sa të duash, mund japës vendime gjukata sa të duash, por në fund fare, unë vendos vetë drejt për drejt. Pika e katër, depolitizimi administratës gjellore. Po çfarë është depolitizimi administratës gjellore? Është që ne të heqim sëmundje e mos njojës së zgjedhjeve në këtë vend. Në çdo palë zgjedhje del një palë e thonë ma vodhë, del para tjetër e thotë ma vodhë. Ndërkohë ata që janë vegjël apo pavarë, nuk garojnë dot, sepse këta të mundejnë ndaj votat me njëri tjetrit, ta që kanë qenë deri tani se për mua s'janë më, për mua sot 80% janë kundër tyre. E çfarë duam të bëjmë? Duam që t'ja heqim partive politike administrimin e zgjedhjeve. Ta bëjmë si vendet reale demokratike. Më thoni një ndeshje ku ekipet që luajnë kanë nga një apitër në fushën e lojës. Mendoni unë të luaj Lezhë me Tiranën dhe në fushën e lojës ke dy arbitra, një tjetër i Lezhës, një tjetër i Tiranës. Nuk ndodh kështu. Arbitri gjithmonë duhet jeti pavarë, ndaj ne propozojmë që administrimi zgjedhjeve të mos bëhet nga partitë politike, por të bëhet nga profesionet e lira, që janë avokat, noter, pastaj gjyqtar, prokuror, të cilët në momentin që vërtetohet se e kanë shkelur ligjin dhe e kanë manipuluar çdo i votë, përveç se shkojnë kokën e burgut, humbasin dhe licencën e profesionit. Dhe kjo, paramendojeni, kjo për në mundur që votat mos preket më, se nuk ndodhë që një gjyqtar shkojnë në burg e të lërë dhe licencën pra profesionin, vëndin e punës se do dikush vej kryetar bashkije, apo dvej deputet. Nuk ndodhë që një noter të humbas licencën e të humbas jetesën e mirë se do dikush vej antar këshillit bashkia. Nuk ndodhë në kjo, harrojnë. Dhe ky është modeli që demokratizonë Shqipërinë. Çfarë janë këtë po kërkojmë ne? Mos po kërkojmë ne ndonjë mandat këtu për veten tonë? Mos po bujë këti vëndit ka dale dhe përkonoj marëzit i asë zakonshme? Jo, jo, ne po kërkojmë gjërat i asë zakonshme për Shqipërinë, të cilat janë krejtë zakonshme për gjitha vëndet normale. I ka Kosova këto që kërkojmë ne.